and liftoff of Falcon 9 carrying NASA Pace. Raketa Falcon 9 e kompanisë SpaceX lëshohet nga Cape Canaveral i Floridës. Ajo po transporton satelitin më të fundit të NASA-s për vëzhgimin e planetit tonë. Misioni Pace përmbledh një sër studimesh të detajuara të ajrit dhe atmosferës së oqeanëve. Payload separation confirmed. The NASA Pace mission. Misioni Pace është investim i radhës nga NASA. Ky studim i kombinuar i detit dhe qiellit është hartuar pikërisht për të gjetur copëza mikroskopike, shpesh të padukshme, që shfaqin atmosferë, të tilla si aerosole, të cilat ja grimsa si poleni, dotës së ajrit apo e hiri vulkanik. Spray, pollution, volcanic ash. Për sa përket oqeanëve, misioni ka si objektiv studimin e fitoplanktonëve, organizmat e vegjël për të cilët shkencëtarët thonë se prodhojnë rreth 50% të oksigjenit. With Pace we can get down to the Misioni Pace bën të mundur deportimin dhe hulumtimin e llojeve të fitoplanktonëve të dobishme dhe si po ndryshon ato, por edhe shtrirjen e fitoplanktonëve të dëmshme. Hulumtimet e misionit Pace do t'i ndihmojnë shkencëtarët që të kuptojnë më mirë efektet të ndryshimit të klimës në planet dhe të ofrojnë udhëzime lidhur me politika që ndihmojnë zbutjen e efekteve negative të saj. Misioni do të ndihmojë gjithashtu në avancimin e zhvillimit të teknologjive të reja. The instruments on board the observatory are so Instrumentet në bordin e observatorit janë aq të përparuara saqë priten një sasi e pafund zbulimesh. Sasia dhe shumëllojshmëria e përmbajtjes së të dhënave të grumbulluara mund të ndihmojnë në përparime shkencore dhe se si të menaxhohen të dhënat në komunitetet shkencore dhe inteligjencën artificiale. Misioni Pace është krijuar për të qëndruar në hapësirë për 3 vjet, por shkencëtarët shpresojnë se mund të zgjasë të paktën një dekadë për të ndihmuar në vëzhgimin e planetit tonë.